Po më rinë stuhia më e keqe në 13 vite, meteorologu i BBC-s ngre alarmin dhe paralajmëron. The Sun shkruan se stuhia më e keqe në 13 vitet e fundit pritet të godas Britaninë e Madhe për 3 javë deri në fund të muajit tetor. Një pjesë e Walesit dhe Skocisë, por edhe Bregdeti Jugor do të mbulohen nga dëbora. Meteorologu i BBC-s tha se vjeshtëson jashtëzakonisht të ngrohtë do t'i vijë një fund i ftohtë së shpejti. Këto era në lartësi të mëdha normalisht intensifikohen ndërsa shkojnë drejt dimrit. Episodet e ndryshimeve klimatike mund të bëjnë që vërbulla polare të kthehet në të kundërt, një gjë që mund të ketë ndikime dramatike në motin e dimrit, ka thënë ai. Gjatë fundjavës, Met Office paralajmëroi se pjesët më të larta të Britanisë së Bashkuar ka të ngjarë të kenë rreshje bore deri në fund të këtij muaji. Parashikuesit thanë se një periudhë më e ftohtë po fillon së shpejti, me borë që ka të ngjarë të mbulojë malet skoceze dhe zonat më të larta në Angli e Wales.